Valete decit cum o-i plodat, Vasca me sof ne brec te vidal, Sa che mi mal scade ti val, O moie bucurar mări, Si con galarg mendoi per ti, O moie bucur si pări. Mariza ne dim që këndon shkëlqyshëm, po duar vërtet e shkon për radhë. Mrekullues. Son Carlos Zanos. E si kam çakën e? Po se më, ke drejt. Ishe grua. Wow! Na të më kuptojmë në policë. Po fix. Në bilardo pi Bacardi. Më shikon në bulevard. Jemi me këtë minibusin Vito të Zenithit. Me Mirjani në timon, i Diti në mikrofon. Edhe onin në aparat. Në baterit. Baterit. Po ikim në petrel, po? Po, petrel. Qëfar do bëjmë sot atje, Mariza? Do bëjmë super qef, po ideja është që do marrim bicikletat me bici, do shkojmë, do xhirojmë nëpër Petrel. Edhe në Majest dhe në Baldushk. Po, në Baldushk. Do am drekat në Baldushk. Pastaj po do merremi pak me Lorin edhe po kemi edhe muzik mbi të gjitha. S'do mungoj muzika. Muzik maestro. Bicikletat i kemi nga Bike Holiday. Lakojmë në qëndër Petrelës e Nidin. Në shëqyron me motor i madhe Fjorana Galiu. Me prezencën e Erion Dushit, Mariza Ekonomit, Islam Lajmeri dhe Time, që do ju qaj kokën që të verë. Pa. Shqeni pas pak. Ja, ja, ja. Ja si të vim regla të qarkullime. Jo se ka ndër. As jës marim vesh, ka shumë erë. Bye bye. Të rrezikojnë që ta shtypin, është një breshk petrelase. Ta vjen temën. Asari. Mariza në makinë, iku. Mëllëse më, u doqë, u doqë. Vetëm vetëm të djatë. Jo Mariza, jo, nuk e mirë. Downhill të? Ha? Dashurin... Ha, që vetë me ka pete? Se? Më së në kapi djel. Qëri më ka i karabin së të të Bravo, bravo, I'm so proud of you. Tani ne unisëm nga Petrela, prova shkoj shumë mirë, duken i gjithë shumë mirë. Do vazhdojmë drejtim fshatit Mumajes, atje do kemi edhe drekën në një restorant me gatime tradicionale. Vazhdon tjetër asfalt dhe mbas fshatit Mumajes fillojmë off-roadin, ku është pjesa pak më e vështirë e rrugës. Nga fshati Mumajes do vazhdojmë off-road deri në Baldushk. Do një pytje? Ju pëlqeu, si pëlqeu deri tani? Na pëlqeu, më është. Thjesht po parashikojmë se kush do të hyjë në makinë nga Mumajesi. Jo, jo, ti në makinë, edhe Mariza është gati tani. Gati. Gati. Okej. Gati kam lind, kështu.
Pyton. Më falni, se ngella të thëmë pyton, pyton. Ska gjithë, pyqen dush. E kam nga, sa ta njës? Shfe si, unë i kipa, si ta bëjë ta një? Më ndaloj, ma! Më ndaloj, aty ku je? Po nuk ndaloj do, prese! Hajde, Mariza, hajde, jeti! Mariza po jetë, të ndëmë të. Lartë e ndem në fati tim. Makina e të në shpejtësi. Dhe një cigare e fikur aty. Jo, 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 diku që se bukur? Për dronë i kokër kumë. Me edhe ti kokër kumë se edhe ti i jetë ke, shpirtë. Ha ma këta, falim dhe. Këtë duash. Me edhe Laldo. Por, për dronë i kokër kumë. Oje, një di! Mos më shif, ja që bën bicikleta, ja! Ja! Qa ma irma? Ishte një mërë marë, ka shë madhe! A me Mariza më të shpon drama dhe ti? Ja, ku e keftu! Ua, dhe se rëshonat... Këtë me imange bardë dhe më rështarë! Ka, ishte e vatë, këtë me... Ka, këtë me madhe, dramatike... Imange bardë... Kalova gjithë Kalabrina, aska nuk gjeta si Shqipërina. Lajta kalova gjithë Kalabrina, aska nuk gjeta si Shqipërina. Zyma në shaqe, në dorën time, ja zjata njërë, arë breshësime. Zyma në shaqe, në dorën time, ja zjata njërë, arë breshësime. E da lupa, e da lupa që shte vërtetë. Se zemra i me jeti veta. E lulelu, e lulelu, e lulelu le matë matë. E u për ty, e u për ty, e u për ty jom da lupa. Se zemra ime, se zemra ime, je ti ve.